Greqia po përgatitet për referendumin e së dielës, ku rreth 10 milion votues do të vendosin nëse do të pranojnë masa të tjera të ashpra në këmbim të një pakete të rendihmash. Referendumi i thirrur nga kryeministri Tsipras, i organizuar brenda vetëm 9 ditësh dhe i cilësuar konfuz nga kritikët, vjen 41 vjet pas atij të vitit 1974, kur grekët votuan për të shfuqizuar monarkinë. Kreditorët kishin kërkuar reforma në këmbim të zgjatjes së programit të ndihmës deri në nëntor, por negociatat mes tyre dhe qeverisë greke dështuan fundjavën e kaluar. Zgjatja u refuzua dhe ndihma përfundoi sipas parashikimit në 30 qershor. Shpallja e referendumit ishte një befasi për kolegët europian të Cipras pas 5 muajsh negociata. Kryeministri beson se një vot jo do të forconte pozitat e Athinës dhe do të siguronte një marrëveshje më të mirë për grekët. Rreth 20.000 qendra votimi hapen të dielën prej orës 7 deri në orën 19 në të gjithë vendin, ndërsa shpenzimet për referendumin kapin shifrën e rreth 25 milion eurove. Për të nxitur pjesëmarrjen në votim, autoritetet kanë ofruar ulje të çmimit të biletave të autobusëve e trenave, por edhe të fluturimeve brenda vendit. Fushata përfundoi mes natën e së premtes. Anketat e fundit kanë treguar se rezultati është i ngushtë dhe të pavendosurit do të luajë një rol të rëndësishëm në përcaktimin e fatit të Greqisë.